Ilir Meton, e keni një orë nga afër. Cili është gabimi më i madh që do t'i vini në karrierën e tij? I pëlqen të shumë vetja. I pëlqen të shumë vetja. Tepër personale. Të gjitha lëvizjet e tij në LSI, pas krimit të LSI-s, ishte për të tentuar që të tregonte që ai kishte qenë deri atëherë kryeministri më i mirë. Për mua kishte qenë vërtet. Tani më zgjonin, se më që unë nuk më pëlqen qëndrimi i tij tani, sidomos kohët e fundit. Por kishte qenë. Në tre kryeministra që unë kam provuar, Fatos Nanën, Pandeli Majkon dhe Ili ishte më serios. Fatos ishte jo serios, do nuk... Me gjera dhe mda së mene shkura, i zgjith të gjera dhe mda për punë sekonda, do... Pandi, aji që ishte, do... Ishte... Peshele. Edhe Iliri ishte vërtet. Të jep të Iliri një detyrë, s'kishte shanse që ta harronte dhe të mos ta kërkonte llogarinë, nëse ta ashtu që të mobilizonte. Dhe funksionoi, pavarësisht se mblodhi këshilltar, çuna të ri, më the tash se emërimet që bëri pa lidhje me statusin. Domethënë, por prap në PS ai kishte një mbështetje të fortë. E futi në siklet nanon, në atë katarsisin e me gjëra të tjera. Pastaj u detyrua, Fatosi, në atë kongres që u bën 2003-shin, fitoi. Thiri dhe historinë që do t'i vinë nga mbrapa, nuk e di kur që e shkura, fjallim do onë skandalos. Dhe dollëm në vete. Dhe duke shumë qartë. Dhe ia ishte një produkt i Ilirit, a i kështë nërmar gjitha marë. Po gjithës e si u mendua që nuk do ishte kaq personale, sa që është sot. Një pra, sot është. Po dhe atje ishte personale. Personale, po personalitetet që morën pjesë, ju, Gjufi, Brokaj, Legisi, dakor, po si fillim u mendua më tepër si një lëvizje e cila do ishte ideologjike dhe ta themi trot. Do përfundonte në një parti familjar. Kishim në mendjen tonë Recep Majdanin si kryetar të një opozite brenda PS-s. Pse, në atë kongres, në cili filloi shkëputja, këta ishin kandidatët, Recepi dhe Fatosi. Ishte dhe Rama, që sa po kishë hyrë, Partinë Socialiste, kandidoj. Umblodhën firmat për të, kandidoj, por nuk besoj se shpreson dhe të fiton të që në atë të. Dhe, doli Fatosi kryetar. Edhe me ndryshim të masë. Dhe, atëre u dukë që ne s'kishim më vënd aty. Pak të në këshu me nduam, nëse dhe gabuam. Dhe do dilni më vete, Recepi pështrenojnë në këtë qastë. U trojë, ta jo, unë së talë kontrapartista. Dhe u trekua më i budzimë, më i shkathët i liri dhe dollë më vete. Pas ta i liri e personalizoj fort atë partijë dhe...